I, Donald John Trump, do solemnly swear that I will faithfully execute that I will faithfully execute the office of President of the United States and will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. The Constitution of the United States. So help me God. So help me God. Congratulations. Pas një fitorie të papritur me më pak vota popullore se rivalja demokrate Hillary Clinton, por me shumicën e nevojshme të mbështetjeve në kolegjin zgjedhor, biznesmeni më i famshëm dhe i diskutuar i Shteteve të Bashkuara, veshi petkun e presidentit të 45 pas një eksperiencë politike dhe ushtarake, duke promovuar mesazhin Amerika e para. From this day forward, tani e tutje do t'jetë vetëm Amerika e para. Amerika e para. First, America first. Mandati i parë në detyrë erdhi mes një periudhe polarizimi politik në Shtetet e Bashkuara dhe mos funksionimi në Washington, duke e bërë presidencën e tij mes më kontroverseve në historinë amerikane. Trump kufizoi emigracionin, braktisi traktatet ndërkombëtare, largoi aleatët e vjetër të Shteteve të Bashkuara, nxiti ndasi traçore, vlerësoj regjimet autoritare, shfaqi respekt për kundërshtarin historik Rusin, reduktoj drastikisht taksat për të pasurit dhe korporatat dhe intensifikoj përplasjet me opozitën demokrate. Trump hyri në vitin e fundit të mandatit të parë ndërsa pandemia e koronavirusit kishte filluar pushtimin e heshtur por vdekje prurës të vendit, duke vrarë qindra mira amerikan, e duke infektuar miliona njerëz, përfshirë edhe vetë presidentin. Po shkoj në spitalin Walter Reed. Mendoj se jam mirë, por do të sigurohemi që gjërat të shkojnë ashtu siç duhet. Zonja e parë është shumë mirë. Kështu ju falenderoj shumë. E vlerësoj shumë. Nuk do ta haroj kurrë. Trump u thoi që një reagim të mangët të qeverisë kundër koronavirusit, duke e minimizuar seriozitetin e sëmundjes, duke hedhur dyshime mbi maskat mbrojtëse, dhe duke parashikuar zhdukjen e papritur të patogjenit, çka sipas shumë ekspertëve të shëndetësisë e përkeqësoi krizën shëndetësore dhe koston në humbjen e jetëve njerëzore. Ja ku e kam maskën, e vendos kur mendoj se m'duhet. Por ai e mban gjithkohon, edhe kur nuk është e nevojshme. Sa herë që e sheh, ka një maskë. Ata po punojnë shumë. Duket se në prill kur të ngrohet pa koha, ai do të zhduket si me magji. We have done an incredible job. Kemi bërë një punë të jashtëzakonshme dhe do të vazhdojmë. Ai do të zhduket një ditë, si një mrekulli. Le të imagjinojmë sikur ta bombardojmë trupin me rreze ultraviolet ose një dritë shumë të fuqishme. Duket interesante. Pastaj shohim se si e vrasin dezinfektantët virusin brenda një minute. Kështu mund ta injektojmë atë brenda në trup. Para se pandemia të godiste si një ciklon vendin në muajin mars, Trump kishte një argument të pastër për të rizgjedhur. Papunësia në vlerat të jetë ulta dhe pagat më të larta kënaqën Amerikanët më pak të privilegjuar, ndërsa aksionet në vlera rekord mbështetën Amerikanët e pasur, por shkëlqimi në frontin ekonomik sfumoi në nëntymin e skandaleve dhe betejave ligjore, për të cilat u bë më së shumti protagonist gjatë presidencës së tij. Ma e mira s'ka ardhur ende. Agjencitë Amerikane të Inteligjencës dhe një prokurori posaçëm i emëruar nga Departamenti i Drejtësisë Robert Mueller arritën në përfundimin se Rusia ishte angazhuar në një fushat hakerimi dhe propagande gjatë fushatës së vitit 2016 për të trazuar ujrat në vend, për të denigruar Hillary Clinton dhe për të promovuar kandidaturën e Trump. Mueller detajoi lidhje të zgjeruara mes fushatës së Trump dhe personaliteteve ruse, por Trump e quajti një gjueti shtriga shetimin e FBI-s dhe Mueller, dhe në vitin 2018 pretendoi shfaqsim total, pasi raporti i prokurorit të posaçëm nuk prodhoi dot akuza për komplot kriminal të presidentit ose fushatës së tij me Rusinë. Nuk ka pasur asnjë bashkëpunim me Rusinë. Nuk ishte asgjë, absolutisht asgjë. Por ndërsa Mueller e la të hapur mundësinë që presidenti të kishte penguar drejtësinë në përpjekjen për të frenuar hetimin, prokurori i përgjithshëm William Barr, i emëruar nga Donald Trump, e shfaqsoi atë.
Komisioni i posaçëm konfirmoi se qeveria ruse sponsorizoi përpjekjet për të ndërhyrë ilegalisht në zgjedhjet presidenciale të vitit 2016, por nuk gjeti prova se fushata e Trump apo amerikanë të tjerë bashkëpunuan me të. Por njësër persona shtë afërt me presidentin u dënuan ose u shpallën fajtor për akuza kriminale, të ngritura si pjesë e timeve të Mueller për Rusin, përfshirish këshiltarin e siguris Michael Flynn, drejtuesin e fushatës e vitit 2016 Paul Manafort, dhe këshiltarin e ti të hershëm Roger Stone. Presidenti hezitoj të dënon të ndërhyrin e Moskës në zgjedhje, duke shprehur publikisht besimin tek pretendimet e homologut rus Vladimir Putin dhe duke ngritur dyshime, bi shërbimet sekrete të vendit të ti. Presidenti Putin thot se Rusia nuk e ka bërë, dhe unë do të them se nuk shoh në një arsye që ta ketë bërë. Vlerësoj Putin për leadershipin e fort dhe inteligencen, diçka që më vonë do ta bënte edhe me uthejqës të tjera autoritar, përfshirë Kim Jong-un të Koresë Veriut. Kur unë tregohesha i ashpër, edhe ai ishte i tillë, do të vazhdonim kështu për gjithmonë. Por më pas se ramë në dashuri, okej? Okay? Jo me të vërtet. Ai më shkroi letra shumë të bukura. Ne ramë në dashuri. Në vitin 2019, Trump u bëi pari president në detyrë i Shteteve të Bashkuara, që shkeli në Korenë e Veriut, ndërsa u takua me Kim Jong-un në zonën e demilitarizuar, por as ai dhe as takimet e tjera të shumë mediatizuara nuk u përkthyen dot në një marrëveshje për çarmatosjen bërthamore të shtetit komunist. Drejtoi një politik të rrëmueshme ndaj Kinës, ndonjëherë duke vlerësuar liderin Xi Jinping, por duke u angazhuar njëkohësisht në një luftë tregtare e duke etiketuar koronavirusin që e pati origjinë në qytetin kinez të Wuhanit si murtaja kineze. Është një sëmundje që ka më shumë emra se çdo sëmundje tjetër në histori. Mund ta quaj Kung Flu për shembull. Kung Flu. I can name Article 1 is adopted. Në dhjetor të 2019-ës, Trump u bë presidenti i tretë i Shteteve të Bashkuara që u përball me impeachment, pas Bill Clinton në 1998 dhe Andrew Johnson në 1868. Ashtu si dy të tjerët, edhe Trump mbeti në detyrë pasi procesi gjyqësor në Senat u mbyll me shfaqësimin e presidentit, lidhur me akuzat e ngritura nga dhoma e përfaqësuesve kontrolluar nga demokratët. But this is what the end result is. Ja kush është rezultati i gjithë kësaj. Manjati i pasurive të patundshme u akuzua për abuzim me pushtetin dhe pengim të drejtësisë lidhur me kërkesën që i kishte bërë aliatit të Brisht Ukrainës për të nisur hetimet ndaj sfiduesit Joe Biden dhe djalit të tij Hunter. Demokratët e akuzuan Trump se i kishte vënë veten mbi ligjin dhe se nuk kishte respektuar normat e sjelljes dhe kompetencat presidenciale të përcaktuara në Kushtetutën e Shteteve të Bashkuara, përmes akteve të tilla si ignorimi i thirrjeve të Kongresit, sënimi integritetit të FBI-s dhe Agjencive Amerikane të Inteligjencës, dhe refuzimi i angazhimit për një tranzicion pajisor të pushtetit, nëse do të humbte zgjedhjet në vitin 2020, por edhe pse sfidoi rregullat politike, pati mbështetjen e Republikanëve në Kongres. Njerëzit e mi janë aq të zgjuar dhe aq besnik ndaj meje sa unë mund të qëndroj në mes të 50th Avenue dhe të qelloj dikë dhe të mos humbas asnjë votues. Është e pabesueshme. Trump denoncoi globalizimin dhe fokusoi politikën e jashtme të Shteteve të Bashkuara rreth motos Amerika e Para. Si pasues i presidentit të parë me ngjyrë në historinë e kombit, nuk humbi kohë para se të fshinte pjesë të rëndësishme të trashëgimisë së Barack Obamas, e shkëputi vendin nga traktati ndërkombëtar për programin bërthamor të Iranit dhe udhëtia globale për të luftuar ndryshimet klimatike, përmbysi politikat për mbrojtjen e ambientit dhe frenoi progresin në përmirësimin e marrëdhënieve me Kubën. I am announcing today that the United States. Po njoftoj sot se Shtetet e Bashkuara do të tërhiqen nga ujdia bërthamore e Iranit. Shtetet e Bashkuara do të shkëputen nga marrëveshja e Parisit për klimën. Tensionet racore u rindezën vrullshëm në nuthejqen e Trump pas incidenteve të tilla, si ai vrasjes afroamerikanit George Floyd nga policia në Minneapolis. Protestat kundër racizmit dhe trazirat civile u përhapën në shumë qytete,
bashkë me brutalitetin policor, dhunën dhe pleçkitjet. Afroamerikanët kanë vuajtur gjatë udhëheqjes demokrate. Prandaj u them atyre, çfarë do të humbisnit nëse provoni diçka të re, si Donald Trump? Something new like Trump. Trump premtoi të ruante rendin dhe ligjin. Ai quajti protestuesit bandit dhe u duk se kërcënoi me dhunë kur shkroi në Twitter: "Kur fillojnë plaçkitjet, fillojnë edhe të shtënat." Vendimi i tij për të nxjerrë në rrugët e Portland dhe Virginia as agent federal me veshje ushtarake e acaroi edhe më shumë situatën. I shumë diskutuar rasti kur Trump dërgoi personelin e sigurisë për të larguar protestuesit pajisor pranë shtëpisë së bardhë, në mënyrë që ai të parakalonte drejt një kishe dhe të pozonte me Bibël në dorë për kamerat dhe aparatët fotografik. Nismëtari i teorisë së lindjes, siç është quajtur pretendimi se ish presidenti Obama nuk kishte lindur në Shtetet e Bashkuara, ai vjoj të gjeneronte kritika për politikat e orientuara nga personat e bardhë në një vend me numër të lartë popullsie me ngjyrë. Pasi një manifestimi supermacistëve të bardhë në Charlottesville të Virginias në vitin 2017, çoi në përleshje me kundër protestuesit, Trump vuri shenjën e barazimit me spalve. Mendoj se duhen fajsuar të dyja palët, nuk kam asnjë dyshim për këtë. Dhe nëse do të raportoni me panshmëri, edhe ju do ta thoshit këtë. And if you reported it accurately. Si përfaqësues i linjës së fortë kundër emigracionit të lishëm dhe të palishëm, Trump dërmori masa të tilla si ndalimi i udhëtimeve nga njësër shtetesh me shumicë myslimane, bllokimi i kërkesave për azil, reduktimi i numrit të refugjatëve që do të pranoheshin në vend dhe ndarja e fëmijëve emigrant nga prindrit e tyre. Shumë njerëz po hynë ose po përpiqen të hynë në vendin tonë, por ne po i dëbojmë ata. Nuk do ta besoni se sa të këqij janë këta njerëz. Nuk janë njerëz, por kafsh. Teksa njoftoi kandidaturën për shtëpinë e bardhë në vitin 2015, Trump akuzoi Meksikën se dërgonte përdhunues dhe trafikant drejt Shteteve të Bashkuara dhe premtoi të ndërtonte një mur pranë kufirit me Meksikën, i cili do të paguaj nga shteti amerikano jugor. Do të ndërtoj murin, dhe Meksika do të paguaj për të. Duhet të ndalojmë hyrjen e drogës në vend. Meksika refuzoi të paguante, pasi Kongresi i mohoi dritën jeshile për paratë kërkuara për murin. Trump shpalli gjendjen e emergjencës kombëtare në vitin 2019 dhe devjoi fondet e lëvruara nga ligjvënësit për ushtrinë amerikane. Trump arriti të orientoj drejt së djathtës gjykatën e lartë duke emëruar Neil Gorsuch në vitin 2017, Brett Kavanaugh në 2018-ën, e më vonë Amy Coney Barrett për të zëvendësuar Ruth Bader Ginsburg, e ndarë nga jeta në 2020-ën. Administrata e tij ishte një derë rrotulluese në pozicionet kryesore, veçanërisht në politikën e jashtme dhe sigurinë kombëtare, nga ku shkarkoheshin dhe doriqeshin zyrtarë të lartë dhe bashkëpunëtorë të ngushtë, përfshirë sekretar shteti, këshilltarë të mbrojtjes dhe sigurisë dhe drejtorë të inteligjencës kombëtare e FBI-së. Gjatë mandatit 4-vjeçar nuk arriti shumë sa i përket legjislacioneve madhore, edhe pse në vitin 2017 firmosi rishikimin më të rëndësishëm të kodit fiskal në 30 vjet, përfshirë reduktimin e taksave për korporatat. Është reduktimi më i madh dhe më masiv i raksave në histori. Dështoi në përmbushjen e një prioriteti të madh legjislativ, ato të zëvendësimit të arritjes më të rëndësishme të paraardhësit të tij, akti i kujdesit të përballueshëm shëndetësor apo Obamacare, pasi senatori republikan dhe antagonisti i tij John McCain votoi kundër. Njësër grasha akuzuan për sulme seksuale, pretendime që i hodhi poshtë me ngulm. Në një audio të vitit 2005 dhe që u bë publike në 2016-ën, manjati i pasurive të patundshme dëgjohej teksa thoshte se mund të bënte çdo donte me gratë pasi ai ishte një yll. Joshem automatikisht nga gratë e bukura. Dua t'i puth. Është si një magnet. Edhe kur ato e dinë se je një yll, të lejojnë t'i bësh gjithçka. Avokati personal Michael Cohen u vetë shpall fajtor ndaj akuzave që lidheshin me shantazhimin kundrejt parave,
për të heshtur gratë që pretendonin lidhje seksuale me biznesmenin e kthyer në president, përfshirë aktoren e filmave porno Stormy Daniels dhe modelin e Playboy Karen McDougal. I am ashamed because I know what Mr. Trump is. Më vjen turp pasi e di çfarë është Trump. Ai është një racist, një mashtrues, tradhtar. And he is a cheat. Good morning. I was just informed. Trump kultivoi imazhin e një biznesmeni të suksesshëm dhe të aftë në lidhjen e ujdive, por të dhënat fiskale të zbuluara nga New York Times sugjeronin se ai kishte raportuar vazhdimisht humbje financiare dhe falimentime, çka i mundësoi shmangin e taksave për vite me radhë. Sipas të përditshmes prestigjioze, kreu i shtetit kishte paguar vetëm $750 taksa gjatë 2016-ës dhe 2017-ës. Kam paguar miliona dollar taksa, miliona. Ky është thjesht pretendimi një gazete. Gazetarët janë mes personave më të pandershëm kudo, në çdo kohë. I lindur dhe i rritur në lagjen e Queens në New York, ai siguroi suportin e shumë amerikanëve, përfshirë burrat e bardhë, konservatorët fetar, banorët e zonave rurale dhe qytetarët pa një diplomë kolegji. Shuhet për organizimin e tubimeve madhështore, të mbushura plot me mbështetës ku u thriten slogane kundër demokratëve dhe rrjeteve mediatike. Specialiteti i tij është vendosja e epiteteve ndaj kundërshtarëve, të tilla si Hillary Shtrembaluqja apo Ted Gënjeshtari. Ai përdor gjithashtu Twitterin për postime në çdo orë të ditës dhe të natës, shpesh me gabime drejt shkrimore dhe përmbajtje fyese, por të suksesshme në komunikimin direkt me publikun. I lindur në 14 qershor të vitit 1946, Donald Trump ishte i katërt i 5 fëmijëve të ndërtuesit Fred Trump. Prindërit e dërguan në një shkollë ushtarake në moshën 13 vjeçare për ta mësuar me disiplinën, por më vonë u diplomua për ekonomi në Universitetin e Pennsylvanisë. Si ndërtues i ri në New York, Trump mori huaj $1 milion nga jati në vitet 70 dhe u shvendos në Manhattan, duke lënë pas bloqet e apartamenteve, të cilat i kishte nën patronazh si pjesë e biznesit të familjes. Momenti i tij i artë erdhi në 1983-shin kur ngriti kullën Trump në Fifth Avenue. Do të vijonte me inaugurimin e njësër godinave të tjera rezidenciale dhe zyrtare rreth qytetit dhe botës, ku shumica mbanin emrin e tij. Ndërsa fama rritej bashkë me kullat, Trump u bë personaliteti që prodhonte gjithmonë tituj për tabloidet, me deklaratat kontroverse dhe jetën dinamike. Në 2005-ën u martua me modelen slovene Melania Knaus, 23 vjet më e re se ai. Miliarderi ka 5 fëmijë nga 3 martesa, një prej të cilëve Ivankën, dhe bashkëshortin e saj Jared Kushner, i promovoi në qarqet më të larta të politikës si këshilltarët më të besuar. Që prej 1988-s dallej me mundësinë e kandidimit për presidencën dhe u regjistrua në New York si demokrat i pavarur dhe si pjesëtar i Partisë Reformatore, para se si të bashkohej Partisë Republikane në vitin 2012.